Bashkimi Evropian tha të njëjtën se raporti i OSBE-Odirit për zgjedhjet në Serbi konfirmon shqetësimet e bllokut rreth parregullsive në zgjedhjet parlamentare dhe lokale të 17 dhjetorit në vendin ballkanik. Zyra për institucionet demokratike dhe të drejtat e njeriut e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë tha në raportin përfundimtar se zgjedhjet u mbajtën në kushte të padrejta dhe u dëmtuan nga retorika e ashpër, anshmëria në media, trysnia ndaj punonjësve të sektorit publik dhe keqpërdorimi i burimeve publike. Raporti e paraqiti po ashtu propozimet për veprimet që duhet të marrin autoritetet serbe para zgjedhjeve të ardhshme. Serbia është një vend kandidat për anëtarësimin e Bashkimit Evropian, por qeveria e presidentit Aleksandar Vučić është përballur me akuza për shkelje të lirive demokratike. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Petre Stanu tha se raporti OSBE-Odirit konfirmon shqetësimet e bllokut për procesin e zgjedhjeve në Serbi. The electoral process in Serbia requires tangible improvements and further reform. Procesi elektoral në Serbi kërkon përmirësime të dobishme dhe reforma të mëtejshme, sepse funksionimi i duhur i institucioneve demokratike të Serbisë është në thelb të procesit të anëtarësimit të saj në Bashkimin Evropian. Zoti Stano tha se raportet për parregullsi duhet të jetojnë në mënyrë transparente, përfshirë ato që kanë të bëjnë me zgjedhjet lokale, ndërsa mirëpriti, siç tha, gatishmërinë e autoriteteve në Serbi për të punuar për zbatimin e rekomandimeve. Pohimet e opozitës serbe për mashtrime masive dhe mohimet nga ana e pushtetit nxitën tensionin në Serbi dhe quajnë në protesta. Kryeministja serbe Ana Brnabić akuzoi grupet e opozitës dhe mediat e pavarura për krimin e pasqyrë të rreme dhe rreth zgjedhjeve me qëllim të destabilizimit të vendit. Ai tha se raporti u jep fund gënjeshtrave rreth vjedhjes së zgjedhjeve. Kada pogledate preporuke, sa unë tim preporukama e jasno. Kur i lexoni rekomandimet, është e qartë se zgjedhjet në Serbi ishin të drejta dhe transparente. Transparentni izbori. Komisioni i zgjedhjeve shpalli partinë përparimtare serbe të presidentit Vučić, fituese të votimeve për parlamentin 250 vendesh dhe të pushtetit komunal në 60 qytete, përfshirë edhe Beogradin. Opozita ngulkëm sa sa ju vodh fitore në Beograd dhe i gjithë procesi ishte i parregullt. Kada vam neko kaže, izbori su se dogodili ili sproveli u nejednakim uslovima. Kur dikush ju thot se zgjedhjet u zhvillua në kushte të pabarabarta duke favorizuar një njeri, një parti në një mjedis polarizimi dhe gjuhë të urrëties, ato janë zgjedhje të padrejta, jo të lira dhe jo demokratike. Mrzhnje, vrejgjanjem. Raporti i vëzhguese ndërkombëtar thekson se përfshirja vendimtare e presidentit të Serbisë Vučić së bashku me përparësitë sistematike të partisë në pushtet krijoi kushte të padrejta për garuesit. Mes rekomandime shtjera, raporti kërkon në masa për të parandaluar keshpërdorimin e detyres dhe burimeve shtetore, si dhe zbatimin e mekanizmave efektiv të mbikëqyres ligjore dhe institucionale për të parandaluar friksimin dhe trysnin dhe votuazve përfshirë punonësit e institucionet publike dhe shtetore. Në fillim të këti muaj, Parlamenti Evropian miratoi një rezolut me cilën dënoj parregullësitë e raportuar në zgjedhjet e 17 dhjetorit në Serbi dhe kërkoj hetim ndërkombëtar të tyre. Më herët, presidenti serb hodhi poshtë mundësinë për ndonjë hetim të jashtëm, duke thënë se zgjedhjet janë çështje institucioneve shtetërore serbe. Për zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.